Vendimi për të legalizuar kanabisin për qëllime mjekësore ka sjellë debate në Shqipëri pro dhe kundër. Kjo edhe për faktin e historisë 30 vjeçare, ku kanabisi është shëndruar në një aktivitet fitimprurës të grupeve kriminale dhe Shqipëria ka qenë në hartën e vendeve që kanë prodhuar dhe eksportuar me tonelata në vendet fqinje, por edhe më tej. Në pjesën e parë të programit 31 minuta, ju treguam modelin e Maqedonisë së Veriut, që e ka legalizuar kanabisin prej vitesh, ndërsa industria aty ka një sër problemesh për shkak të legjislacionit. E sollëm këtë model për të vijuar me këtë pjesë të dytë me diskutimin e nisur në vend për nismën e qeverisë për legalizimin e kanabisit mjekësor. Në minutat në vijim, do të dëgjoni përfaqësuesit e qeverisë që argumentojnë se pse na duhet ta miratojmë. Opozitën që është kundër, zërin e biznesit, ekspertët e ekonomisë, juristët, po ashtu politikanin e parë që këtë ide e hodhi një dekadë më parë, por edhe një histori personale. Ajo është një vajzë që preferon të flasë në kushtet e anonimatit. Tregon që e ka përdorur, madje e ka prodhuar vajin e kanabisit për të kuruar dy prindrit e saj, edhe pse kjo ishte e palishme. Dishni kanabis mjekësor made in Albania, dhe në fund jeni ju që e vlerësoni nëse kjo nismë duhet miratuar apo jo. Ajo është 33 vjeç sot. Preferon që ta rrëfejë historinë e saj në kushtet e anonimatit, edhe pse familjarët dhe miqtë e gushtë dinë. Rreth 10 vite më parë, ju deshi të riskonte dyanshëm. E bëri për shëndetin e prindërve, edhe pse ajo rrugë që po ndiqte ishte e palishme. Jo vetëm që përdori vajin e kanabisit për nënën dhe babain e sëmurënd, por ju desh që ta prodhonte edhe vetë. Historia ime filloi përpara 10 viteve, në të cilën un kisha të dy prindrit me sëmundje të rënd, që mund të flasim për sëmundjen e kancerit. Në një moment të vështirë, ti kërkon që të gjesh një zgjidhje tjetër përveç faktit ose përveç mjekëve, të cilën ishin atë kohë dhe merrnin edhe kurime. Në fare mirë mund ta gjeje si informacion duke parë në internet në gjuhën angleze në atë kohë. Dhe sot un kam parë që ka edhe në gjuhën shqipe, mund të gjendet fare të kohë. U interesova se ku mund të gjeja bimën e tharë, në atë kohë vërtet ka qen pak e vështirë për ta gjetur, mirë po duke pyetur tek lagja në cilën unë banoj dhe tek disa njerëz në cilën merreshin me këto gjëra, e mora përsipër rrezikun për ta pikërisht për të bërë këtë vaj me kanabisit për të marrë përfitime për prindërit e mi. Edhe pse kanabisi mjekësor kërkon një teknologji të lartë për të prodhuar, në internet mund të gjesh edhe mënyra të thjeshta për ta realizuar edhe në kushtet e shtëpisë. E kam realizuar në shtëpinë time, në balkonin e shtëpisë time. Ndoqja të gjitha hapat në të cilën unë kam parë në internet dhe e përfitova, zjatin mund të them si procedurë mund të ketë zjatur diku te 6 orë. Mbaj mund që lëshonte jashtë masa si tip tymi të zi, në të cilën unë e përballova dhe atë tym, vendosa një maskë në fytyrë, thash do ta bëj, e mora përsipër dhe kaq, asnjë gjë tjetër. Pas përfitimit të atij vajit, unë e kam mbajtur në frigorifer dhe i jepja prindërve gjithmonë nga një mas, nëse mund ta them, në formën e kokrës së orizit ose gjysma e kokrës së orizit. Varet se sa ata mund ta përballonin në trup. Por ai ja sugjeruan mjekët këtë terapi dhe çfarë thon ata aktualisht për efektet mjekësore të kanabisit. Ata ishin skeptik se normalisht një mjek nuk mund të aq më shumë në atë kohë në të cilën para 10 viteve nuk e kishin shumë dëshirën për sa i përket trajtimeve të tjera, të metodave natyrale mund të themi. Por gjithsesi e mora unë përsipër së bashku me miratimin e prindërve që ata ta provonin për dhimbjet e tyre që kishin, apo edhe për efekte të tjera që atyre u kërkonin nga kimoterapia e të tjera. Në fakt, babi ishte në një periudhë shumë të vështirë dhe nuk është se e përballonte dot trupi i tij shumë, duke i dhënë halucinacione në një apo në dy raste. Dhe ulja dozën. Vetë kanabisi ka një efekt halucinogen e quajmë neve, që do të thotë një efekt gjumësjellës, qetësues. Kjo është arsyeja që në popullatën e përgjithshme shqiptare ka lindur ideja që përdorimi i kanabisit mjekësor ose i vajit të kanabisit është i mirë për trajtimin e sëmundjeve tumorale, duke qenë se neve të gjithë e dimë që pacientët
me smundje të morale, veçanërisht ato në fazat e fundit të jetës, kanë dhimbje të forta të trupit. Dhe arsyeja që njerëzit e përdorin këtë kanabis mjekësor për trajtimin e familjarëve të tyre është pikërisht kjo, reduktimi i dhimbjes. Në fakt, sado që shumë njerëz e përdorin këtë vaj kanabisi, por prapë se prapë, po të pyetësh, është të gjithë ata e kanë kuptuar në një fazë të sëmundjes që nuk ka qenë vërtet ky efekt, pra nuk është arritur me të vërtet efekti reduktimit të dhimbjes. Por debati legalizimit të kanabisit në Shqipëri është i heshëm. Rreth 10 vite më parë, ishte deputeti socialist Koça Kokdhima që hapi këtë diskutim. Sot, ishte deputeti e cilëson një kri mohimin e benefiteve mjekësore të kanabisit për popullsin shqiptare, duke shtuar se duhet të legalizohet edhe kanabisi rekreativ. Pengimi i përfitimeve të kanabisit medikal nga popullësia e Shqipërisë është një krim. Këtu bëjmë fjalë për të drejta themelore dhe universale njerëzore. Është pjesa e dytë, pjesa e impaktit ekonomik. Por për së pari, duhet jemi të vetëdijshëm që askush nuk ka drejt të mohoj qytetarëve të Shqipërisë të drejtat për të përfituar nga kanabisi medikal. Ata që kanë nevojë duhet të kenë akses në ilaçet dhe medikamentet që janë me bazë kanabisi. Ndërsa, për pjesën tjetër pastaj, për pjesën e kanabisit rekreativ, është shoqëria e Shqipërisë duhet përfundimisht të reflektojë, të jetë mendje hapur. Njerëzit që përdorin hashashin, duhet kenë mundësi ta marrin në farmacitë e shtetit. Po flasim për kanabisin për përdorim mjekësor, dhe nuk po flasim për kanabisin për përdorim vetjak, që mund tjetë një çështje që mund tjetë në videt e ashme, por nuk është sot ajo nisëm, pra flasim vetëm për kanabisin e përdorur për qëllime mjekësore. Dihet që kanabisi për qëllime mjekësore po gjen gjithmonë më shumë fush në përdorimin e vet, për shumë sëmundje, po ashtu edhe mjekët mund flasim pak më konkretisht, po në mënyrë posaçme në lehtësimin atyre që janë dhimbje apo edhe të smurve terminale apo edhe më gjërë. Në këta aspekt edhe të disa prej të themi sëmundjeve të rënda, në këta aspekt ajo çfarë duam të bëjmë ka pikërisht që meqense Shqipëria mund ta shfrytëzojë lloj potenciali që ka në lidhje me klimën dhe po ashtu dhe me aksesin në këtë lloj industrie të përkthehet në më shumë të ardhurat. Un kam pikpyetjet e mia shumë të mëdha. Pse kam pikpyetje? Sepse dihet që një vend si Shqipëria me institucione të brishta, me një korrupsion të lartë, pa tjetër që jemi, unë personalisht jam i sigurt që do të ketë devianca të mënyrës së përdorimit. Është një frikë më vete, sepse do të kemi prodhim tashmë të lishëm, por nuk do të jetë destinacioni farmaceutika, apo aty ku do të legalizohet, por do të jetë pikërisht konsumator final që do të jetë një qytetar, një i ri, një gjimnazist, një student, një shtres vulnerabël. Shqipëria nuk është e para, dhe nuk besoj se do jetë e fundit për të eksploruar mundësinë e zhvillimit të kësaj të këtij tregu potencial. Janë mbi miliarda euro, themi 5 miliarda euro sot në Europë që kërkohet pikërisht këto produkte në produkte të kanabisit për qëllime farmaceutike, dhe Shqipëria nuk ka pse të ta përjashtoj vetë nga mundësia e eksplorimit të këtij tregu potencial të zhvillimit ekonomik. Thënë kjo, për sa i përket fazës së parë, pyetja është nëse publiku shqiptar apo qytetarët shqiptar e kuptojnë ose e mirpresin eksplorimin e kësaj mundësie. Rezultatet tregojnë që nuk është diçka që e kemi, si thua, tabu që mos të iniciohet një procedurë ligjore. Ajo çfarë që në krye të herës unë kam ngritur me të madhe është që sa aftë është qeveria dhe sistemi i institucioneve përgjegjëse për të kontrolluar, monitoruar dhe për ta kthyer këtë në benefit dhe jo në problem social apo shqetësim të shoqërisë shqiptare. Në qoftë se ne jemi në gjendje të menaxhojmë territorin tonë, në qoftë se ne jemi në gjendje të menaxhojmë ligjin që do aprovohet për kanabisin, siç duhet, atëherë jo kthehet në përfitim për ekonominë dhe kthehet në përfitim edhe për sipërmarrjen private. Nëse ne nuk e kemi seriozisht, por vazhdojmë të bëjmë debat dhe retorik, atëherë i bie që
Leti bim retorikës dhe të shohim pas se çfarë ndodh. Pasojat që mund të sjellë legalizimi i kanabisit mjekësor janë pasoja që që mendoj që do të çojnë në rritjen e numrit të përdorueve të kanabisit në shoqërinë tonë. Duhet të them që përdorimi i kanabisit, veçanërisht në moshat e reja, pra diku 13 vjet, 15, 16 vjet, pra sa më herët, ose që në adoleshencë, ka pasoja katastrofike për shëndetin, kryesisht për shëndetin mendor të këtyre fëmijëve. Kanabisi në moshat e reja, fillimi i kanabisit në moshat e reja akuzohet si shkaktari kryesor për skizofrenitë dhe për sëmundjet e tjera psikotike në moshat pak më adulte. Pra, nëse një fëmijë drejt rreth moshës 13 deri 15 vjeç fillon përdorimin e kanabisit, gjasa që ky në moshën 25 vjeçare të zhvillojë një sëmundje të shëndetit mendor, janë njerëz zakonisht shumë të mëdhenj. Eksperiencat e deri më sot, në të paktën me ata që ne njohim, me eksperiencat që ne njohim, nuk tregojnë që kjo është një rrugë e shkurtër drejt një suksesi të shpejtë dhe një avantazhimi të shpejtë. Përkundrazi, vende që kanë sipërfaqe të mëdha tokash bujqësore dhe që kanë mundësi që të alokojnë një pjesë të këtyre tokave për kultivimin e kësaj kulture, tregojnë që investimet që duhen bërë për këtë qëllim janë kostot fikse, pra të investimit janë tepër të larta, çka do të thotë që kjo nuk mund të përkthehet një oportunitet ekonomik për fermerin e thjeshtë, siç presupozohet të shitet, siç shitet zakonisht. Pra mund të jetë një numër shumë i kufizuar individësh, biznesmenësh të mëdhej, të cilët kanë mundësi që të përballojnë kostot fikse të këtij investimi për ta bërë atë me fitim në një afat të gjatë. Por nëse kjo nismë miratohet, si mund të kontrollohet që lënda e parë e kanabisit mos të ndryshojë destinacion dhe të përdoret për të trafikuar nga grupet kriminale? Po flasje për agjensi të cilat do të merren me monitorimin e mirëfillt, qoftë të zonave ku do të kultivohet kanabisi dhe më pas deri në destinacionin përfundimtar që mund të jetë qoftë në industritë përpunuese brenda në vend apo industritë përpunuese që janë jashtë vendit. Ndërkohë në anën tjetër, duhet specifikuar ky fakt. Eksperjenca e vendeve që janë dhe kanë legalizuar kanabisin për qëllime mjekësore është janë kryesisht agjenci lizbatuese që janë të niveleve më të larta të sigurisë. Italia e ka që ushtria është angazhuar në monitorimin dhe kontrollin e gjithë etapave të prodhimit deri të përpunimit, ka vende tjera që e kanë përsëri me agjenci përsëri të sigurisë lart. Ne e dim shumë mirë, të gjithë e din, se në Shqipëri ka lulëzuar ekonomia kriminale e kanabisit. E din të gjithë këtë gjë. Dhe ekonomia legale e kanabisit nuk e rrit ekonominë kriminale të kanabisit. Kanabisi si bimë nuk është përgjegjës për asnjë krim që lidhet me të. Vetë kanabisi nuk kriminalizon as kënd. Dhe në qoftë se këtu ka një ekonomi kriminale të kanabisit, atëherë duhet kuptojmë se po të zhvillojmë një ekonomi formale, një ekonomi ligjore, një ekonomi të kontrolluar nga shteti dhe shoqëria, kjo ekonomi nuk e shton ekonominë kriminale, e redukton atë. Republika e Shqipërisë ka pasur një fatkeqësi, themi, në 30 vite, ku kanabisi është prodhuar dhe është përdorur nga grupe kriminale për të eksportuar në nivele të ndryshme. Sot, nëse bazohemi mbi të shkuarën, duket sikur kjo industri, e cila nuk po lind në Shqipëri, është e ngjashme me të shkuarën. Pra do të bërë dallimin midis përdorimit të kanabisit për qëllime përfitimi ekonomik nga grupe informale kriminale dhe një industrie që është në kërkesa të kompanive farmaceutike kudo në botë për qëllime prodhimit të produkteve mjekësore apo dhe prodhime tjera industriale. Ne nuk mund të ecim në faktin që ne nuk e monitorojmë dot ta legalizojmë. Pra, po ecim me këtë do dalë një strukturë tjetër që prapë se monitoron dot i bie ta legalizosh, do filloj tregtimi i armëve, do filloj prostitucioni, do filloj pra çdo gjë që është e paligjshme. Dhe shnodh shteti që donë. Legalizimi për një segment caktuar të nevojës që ka tregu si kurse është ai i farmaceutikës, mund të jetë një mundësi, por që të ndodhi kjo, ti duhet të kesh të sigurt që të mos ke devianca gjatë rrugës. Sepse unë jam i bindur që do të jenë shumë të mëdhaja devijancat
nëse legalizohet, sa në të situatë që jemi aktualisht. Vendet e vogla, si ky i Joni, kanë një mundësi, si që kanë dizavantaje, të mëdha në raport me vendet e mëdha, dhe tregjet e zhvilluara, kanë dhe mundësi. Mundësia e vendeve të vogla është që të lëvizin shpejt, të orientohen shpejt në tregjet, marrin vendimet shpejta dhe të zhvillojnë shpejt gjërat që ju japin përfitime. Këtë mundësi ne kemi humbur. Kështu që sot për të përfituar nga ekonomia legale e kanabisit, ka shumë rëndësi si do të ngresh këtë ekonomi. Si është gjëja kryesore. Nga sija vjen dhe saja. Ajo që shikohet nuk ka të bëjë me faktin se çfarë ndikimi do të ketë tek qytetarët, por se çfarë ndikimi ka në ekonominë e vendit. Dhe duhet specifikuar kjo. Bëhet fjalë për një industri që prodhon të ardhurat të cilat më pas përkthehen edhe në më shumë investime. Por nuk është fokusi fare tek pjesa e individit, por tek pjesa e ekonomisë dhe ndikimeve që ka. Ndërkohë patjetër jepet mundësi të gjithë atyre që duhet apo mund ta përdorin apo e kanë të këshilluar për ta përdorur për qëllime mjekësore në përdorimin e këti produkti. Do të kuptojnë që kjo nuk është e kontrolluar dhe industri që kontrollohet nga shteti dhe prodhon shteti, gjen tregun shteti e kështu me radhë. Kjo është thjesht licencim për treg për kompani private, të cilat mund të jenë shqiptare, mund të jenë të huaja, amerikane apo gjermane, kështu me radhë, të cilat me ekspertizën e vet apo me know-how-n e vet për të prodhuar nën produktet e kanabisit, kanë gjithashtu dhe partneret ku do gjejnë tregun. Që do thotë, për hapjen e licencës mund të duhet ndoshta edhe vite për të parë një kompani që plotëson kushtet dhe është e aftë. Dhe pastaj edhe çfarë kontrata është lidh me kompanitë e tjera farmaceutike në Europë apo në botë që ta marrin produktin. Unë personalisht nuk kam patur ndonjë kërkesë interesi nga supermarket shqiptar, por me informacionin që unë kam marrë për këtë sektor, edhe unë personalisht si supermarket nuk jam i interesuar që të fokusoj asgjë financiare në këtë sektor. Por, nga në tjetër, ka të interesuar jo shqiptar, pra investitor të huaj, të cilët nuk i kemi në kontakt ne, por që duke parë si një eksperiencë të sukseshme të tyre në vendet ku ata ushtrojnë këtë aktivitet, mund të ketë një qasje për të investuar edhe në Shqipëri, në qoftë se gjithmonë ne japim sigurim për investitorin që nuk do ketë informalitet, pra nuk do ketë konkurencë të paligjshme. Dhe nga ana tjetër, ligji dhe aktet në ligjore që do bëhen për funksionimin e kësaj industrie duhet të jenë sa më efikase, sa më të prekshme dhe në mënyrën të tillë që të kthehen në përfitim për të dyja palët, edhe për sigurimin edhe për buxhetin e shtetit. Ka shumë shtete, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë të suksesshme. Gjithashtu dhe në Europë, dhe është për të parë modeli më i mirë i mundshëm. Pra, mbrasi Maqedonës është që tentoje para, dha licenca për disa kompani, disa për tyre dhe ndërkombëtare nuk patën dot mjaftueshëm treg apo dështuan. Në fund fare do të kuptojnë që kjo është marrëdhënie midis kompanive që kanë nevojë për produktin dhe ato kompani që janë të afta apo zonja që ta prodhojnë këtë produkt. Ne nuk duhet të harxojmë energji në një diskutim të tillë, por të arqëm energji në vendosit e prioriteteve të zhvillimit ekonomik të vëndit, një zhvillimi që ndrushëm, pra cilat janë, le temi, avantajet tona konkuruse në tregun rajonal apo dhe në atë global, le ta quajmë. Kështu që duke evidentuar qartë dhe sakt cilat janë këto avantaje, atëherë ne do të investojmë, do të krijojmë strategji të zhvillimit të tyre, qoftë në turizëm, qoftë në bujqësi, qoftë në industri, pra ku ne mendojmë se kemi këto avantaje. Shqipëria prej disa vitesh renditet si një vend për pastrimin e parave të pista, por a mund të krijojë një oportunitet të ri për pastrimin e parave dhe kapitalit financiar që vjen nga aktiviteti kriminal, legalizimi i një industrie të tillë?
Kushdo që është ka qenë përfitues, jo vetëm Shqipëri, por Maqedoni ku don botë, që mund të ketë bërë aktivitet kriminal apo përfitime financiare nga një produkt i cili është i jashtëligjshëm për të prodhuar dhe për të shitur, nuk mund të ketë profilin dhe licencën shtetërore pasi bëhet një vetting i plot i të ardhurave, ekspertizës, gjithashtu dhe besoj nuk është çështje vetëm lokale, por është ndërkombëtare përpara se të marrësh licencën, kështu që nuk i shoh dot të lidhura që mund të ndodhë të infiltrojë nga një sistem ilegal të futet në sistemin legal, themi, të prodhimit të kanabis për qëllime mjekësore. Pasi është risku i tyre që futen diçka që e din që nuk vetëm do ekspozojnë veten, do kenë përfitim. Unë abstragoj nga këto hipoteza, nuk janë, do të them, këto janë çështje të ligjit dhe të organeve të qeverisë, gjithçka mund të ndodhi, por një ekonomi formale është një ekonomi formale. Është një ekonomi e cila bën të mira për shoqërinë, bën të mira për individët, bën të mira për buxhetin e shtetit. Kjo është themelore. Pastaj qeveria i ka të gjitha instrumentet në dorë që të bëjë një proces transparent dhe ligjor dhe të licencojë burimet e duhura të kapitaleve të pastra që të investojnë në këtë industri. Shqipëria prej vitesh vazhdon që të renditet nga manival në listën e vendeve gri, pra në listën e vendeve që nuk janë të sigurta sa i takon kontrollit të prurë financiare. Edhe zhvillimet e brendshme të ekonomisë shpeshherë të çuditshme dhe të pashpjegueshme lidhen pikërisht me këtë fenomen, me faktin që paraja ilegale në ekonominë e vendit zë një peshë të konsiderueshme. Kështu që nga kjo pikpamje dhe dobësitë e institucioneve tona për të kontrolluar burimin, origjinimin e këtyre parave, sigurisht që është shkaku kryesor që pse Shqipëria vazhdon që të ketë këtë lloj renditjesh. Kështu që nga kjo pikpamje, një lloj siç kemi sektorë të tjerë ku pastrohet paraja, në sektorin ndërtimi apo në sektorët e tjerë, krijohet një oportunitet i ri. Kështu që është gjithmonë krijimi i industrive të reja është një shans i madh për paranë që mund të vinë nga burimet pa kontrolluara. Kemi eksperiencën e dur sa i përket legalizimit të kanabisit, nuk ka dhënë rezultatet e dura për shkak të legjislacionit të cilin e kemi për momentin, ku lejohet vetëm prodhimi dhe eksporti i vajit të kanabisit, dhe marë parasysh që nuk e kemi teknologjin e duhur, por edhe tregun e duhur për momentin si Maqedoni e Veriut nga ana e investitorëve të cilët janë duke i bërë investimet e tilla, pothuajse nuk ekziston eksporti. Maqedonia është vendi i parë në rajon që legalizoi kanabisin për qëllime mjekësore, por gjerësisht konsiderohet si një model i dështuar, e pranuar edhe nga vetë zyrtarët e shtetit Maqedonas. Pyetja që ngrihet është se çfarë mund të bëjë Shqipëria për mos të bërë vendi i dytë i rajonit që do të dështojë në këtë sektor. Kjo është për të eksploruar, pikërisht ato që ishin gabimet e një industrie të re pa njohuri dhe vetë shteti i Maqedonas në këtë fushë. Meqense po bëni referencë me Maqedoninë, Maqedonia ka një industri përpunuese, ndërkohë ajo që kërkojmë nuk ka të bëjë me përcaktimin e kompanive që do të hynë në tregun shqiptar, sepse ne nuk do të nisim të prodhojmë kanabis për qëllime mjekësore pa patur prezente në tregun shqiptar kompanitë që do ta përpunojnë apo dhe ato që do ta eksportojnë, se mund tjetë edhe në fazën e dytë pjesa e përpunimit. Eksperienca Maqedonisë në bënd që të jemi shumë kujdesshëm me miratimin e ligjit dhe të akteve në ligjore, sepse nga informacionet që unë kam për precedencen e Maqedonisë është që ligji nuk ishte i ndërtuar në mënyrën e duhur që të korte dhe suksesin e duhur nga sipërmarrjet të cilët do fokusohen financimet e tyre në këtë sektor. Me sa di unë, Maqedonia po ndërhyn në ligj për të bërë riparimet dhe për të bërë atë çfarë i mungonte, por unë në rastin konkret nuk mendoj që ekspertiza shqiptare po referohet Maqedonisë, sepse nuk është një rast për të referuar. Ne kemi shumë vendet e tjera të Bashkimit Evropian të cilat kanë kohë që implementojnë, është Gjermania, është Austria, është Italia, është Greqia, është Holanda, pra ka shumë vende të cilat e implementojnë
këtë si industri? Fatkeqësisht është vështirë të thuhet nëse Shqipëria realisht mund të imitojë eksperiencat e vendeve të suksesshme. Arsyet janë shumëta, por arsyeja më themelore është që fatkeqësisht ne nuk kemi qenë në gjendje të eksperimentojmë ose të marrim eksperiencat e suksesshme edhe në çështjet e tjera. Pra, edhe në ndërtimin e politikave të tjera sektorale, ne fatkeqësisht edhe pse i njohim eksperiencat më të mira botërore, nuk kemi mundur t'i përkthejmë në veprim konkret nga institucionet e branshme. Nuk është se ka një model final, ndaj është dhe procesi parimin hapat e parë për të parë kush është më e mira. Rasti i Maqedonës tregon që nuk ka patur detyrimisht garanci suksesi, ndaj duhet menduar mirë dhe modeli që mënyra se si jepen licencat, mënyra se kush do përfitoj njërit që kanë, kontaktet që kanë patur historikë të tyre të jetë i përshtatshëm për ta shndruar në histori suksesit pak në Shqipëri. Një sërnisma është të qeveris vinë nga këshillimi kombëtar, përfshirë edhe kanabisin mjekësor. Ato do të përkthehen në projekt ligje, të cilat do të kërkojnë votat e deputetëve në parlament për para përfundimit të mandatit të tretë të qeverisë Rama. Diskutimet nuk mund të jenë të njëjta në një vend si Holanda, ku mentaliteti, zhvillimi dhe çdo gjë është shumë ndryshe se sa Shqipëria. Diskutimet nuk mund të bëhen në një vend si Zvicra, ku mentaliteti dhe zhvillimi është ndryshe në raport si Shqipëria. Kështu që po të shohim gjithë tablon, un jam kundër. Nëse do të marrim, të flasim nga pamja teorike, zhvillohet, duhet zhvilluar, duhet legalizuar ky sektor, patjetër që mund të jemi pro. Por nëse do të shohim tablon e zhvillimit ekonomik dhe social të Shqipërisë në këto momente, për të përgjigjur pyetjes suaj, vota ime do të jetë kundër. Por çfarë ndryshimesh ligjore duhet të bëhen në Shqipëri për legalizimin e kanabisit? Baza ligjore është një ligj 95-s që ka pësuar ndryshime diku ke 3 herë ndryshime që nga 95-a, që është ligj në fuqi sot për barnat dhe substancat psikotrope. Në këtë ligj që parashikohen të gjitha këto substanca, parashikohen kush janë ato substanca të cilat mund të mbillen licenca dhe të gjitha rregullat që kërkohen dhe në fund ligji ka disa tabela. Tabela parë përfshin dhe kanabisin dhe sa i përket tabelës parë kanabisi ndalohet në çdo mënyrë që të mbillet, kultivohet në Shqipëri, pra qoftë dhe për qëllime mjekësore. Ndaj ajo çka duhet të ndryshohet në rast nëse do shkohet drejt një iniciative të tillë, duhet të ndryshohet ky ligj ku të përcaktohet brenda këtij ligji dhe mënyra se si do të kryhet kultivimi, pra qëllimet për cilat do të lejohet kultivimi, licencimet, kush do jetë subjekti licencues dhe sasit, sepse në rastin e Maqedonisë Veriut, unë kam parë ligjin dhe ligji ka përcaktuar dhe mënyrën se si përcaktohet sasia që mbillet çdo vit dhe përcaktohet me një bord institucionesh organes publike që përcakton që rregullon dhe sasinë që do të mbillet çdo vit, që do të prodhohet dhe po ashtu në ligj do të duhet të përcaktohen të gjithë rregullat për mënyrën se si do të procedohet me këto ferma të mbjelljes së kanabisit. Qeveria thotë se nisma pritet që të kalojë në parlament deri në muajin korrik, përpara se të përfundojë sesioni parlamentar dhe deputetët të marrin pushimet. Deri atëherë, do të ketë shumë debate pro dhe kundër legalizimit të kanabisit mjekësor në vend.